do të shpallë në ngrata, Romeo Kara paralemëron tërmet në politikën shqiptare. Ditën e djeshme, da shpalli në ngrata ish deputeti në qifra kipi, biznesmeni Nylin Troqe dhe 5 politikan nga Mali i Zi, Macedonia e Veriut dhe Bosni Hercegovina. Pas këtyre zhvillimeve ka ardhur reagimi fort i juristit Romeo Kara, përmes një postimi në rrjetet sociale, a i paralemëron se i gjithë kjo elit politike që bën karshillëkun e rrugaçit karshi Zotit, fendit dhe popullit të saj, duhet dhe do të shpallet në ngrata. E gjithë politika aktive shqiptare pushtetare dhe ish pushtetare është zhytur në garën e vjedhjes së pasurisë kombëtare, mbajtjes pengës së ndërtimit të shtetit, demokracisë dhe përmbysjes së vlerave. E gjithë kjo elita politike e cila bën karshillëkun e rrugaçit karshi Zotit, vendit dhe popullit të saj, duhet dhe do të shpallet në ngrata. Shkruan Romeo Kara.